Me sa duket i jepet fundi gangrenës së njësisë administrative Orikum, qendrës së kësaj njësie, por edhe fshatrave përreth. Gangrena, vendgrumbullimi i mbetjeve urbane të Orikumit, tashmë është kapsuluar, teksa në zonë nuk grumbullohen më mbetje dhe zona gjithashtu ka shpëtuar nga një sër problemesh që shkaktoheshin si rrjedhoje saj. Mbeturinat të cilat i hidheshin në këtë zonë janë mbuluar në pjesë më të madhe të territorit me mbetje të shumta inerte, të cilat i kanë mbuluar totalisht mbetjet urbane të hedhura aty ndër vite. Kjo fushë e vendngrumbullimi sot në krahasim me atë realitet të cilin të ka ofruar më parë është krejtësisht një tjetër pamje. Nëse aty vetëm disa muaj më parë mbizotronin mbetjet e shumta, tani në dominancë janë dherat dhe inertet të cilat janë hedhur sipër mbeturinave. Ka ende disa mbetje, kryesisht plastike, të cilat kanë dalë në sipërfaqen e inerteve, por nuk paraqesin problematik për komunitetin. Në zonë është hequr edhe rrethimi, i cili më parë nuk lejonte automjetet e tonazhit të rënd të depozitonin mbetje aty. Madje edhe hyrja e mëparshme e fushës së vendngrumbulimit është mbyllur tashmë, për shkak se asnjë mjet nuk shkon më për të depozituar mbetje në këtë zonë. Të gjitha mjetet private apo ato të cilat janë në varësi të Bashkisë së Vlorës janë të detyruar që mbetjet urbane t'i depozitojnë në landfillin e Sherishës, duke u zgjidhur një herë mirë ky problem për Orikumin. Banorët e Orikumit, Tragjasit dhe Radhimës kanë shpëtuar një herë mirë nga aromat e pakëndshme që vinin prej këtij vendi ku grumbulloheshin mbeturina të shumta. Madje era e keqe, e cila ndjej deri në Dukat dhe Llogora, duke u kthyer si burim ndotje për zonat përreth. Gjithashtu, një tjetër problem më pak është edhe ai ndotjes së shkaktuar nga mbeturinat në segmentin kryesor të bypassit të Vlorës, si dhe tokat aty pranë. Sot këto toka, në krahasim me muajt e mëparshëm, janë pa mbeturina, të cilat përfundonin aty pas ditëve me erë të fortë. Edhe segmenti kryesor ai i bypassit ka një imazh më të përmirësuar në krahasim me atë më parë, ku për të dalë për këtij segmenti duhet të kaloje në fushën me mbeturina. Banorët e njësisë administrative Orikum i zinte frika sa herë që në këtë fushë binte edhe zjarr, pasi tymi kancerogjen i djegjes së mbetjeve pushtonte njësinë administrative duke përfunduar tek çdo shtëpi e zonës. Gjithashtu kjo fushë e vendgrumbullimit prej vitesh ishte kthyer edhe në një vatër infeksioni, burim sëmundjesh për banorët aty pranë.